deputati u qeveritare, dhe cili ka qenë qëllimi, pse keni dashur të bëni një pjesë e kësaj oje që jam? Po, qëllimi ka qenë që si racat e vjetra janë këtu, racat autoktone të Kosovës, qëllimi ka qenë mi mbrojt, për shkak se është racë më e vjetër, edhe e vetmja racë që është kultivuar me shekuj, ndoshta, po nuk ka pas standard. Do më s'ka qenë e standardizume, edhe e njohë në Evropë as në botë si racë e Kosovës. E pra të punë më shumë kem hecë, kem i bëhat projektet edhe i kemi realizu